nderuar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Në vazhdim ju sjellim titujt kryesor nga zhvillimet e ditës së sotme. Krejt Kosova në zonë alarmi, gati 1000 raste brenda 24 orëve të fundit në Kosovë, masa të reja hyn sonte në fuqi. Shuarja e task forces për orë të tëra në seancë plenare nxiti debat tashmë mes deputetëve të LDK-s e të vetëvendosjes. Qeveria e Kosovës ja ka ndarë 1.1 milion euro për gigantin Trepça pas bllokimit të gjirollogarive nga përmbaruesi. Sjellim son të rrëfimin emocional të Kjani Gurit, njerit nga shëmterin që u bashkuan UQK-s me qëllimin e vetën shtirimin e vendit. Kjani Guri, njëri nga shëmterin që ju bashkuan ushtris qlirimtarët Kosovës me qëllimin e vetëm qlirimin e vendit për mes një videoje me shumë emocion rrëfen për jetimet e momenteve më të rënda. Kjani është vëllai dëshmorit Feris Guri. Ai për mes këti rrëfimi të regon se si pas vrasjes së të vëllait, baba i ti kishtë thënë që ta barte uniformen e Ferizit e ta vazhdonte rrugën deri në qlirimin përfundimtar të vendit. Videon e plot me rrëfimin e tij mund ta ndiqni më një herë pas këtij edicioni lajmesh. Nën moton tani më të njohur, Liria ka emër, e cila pushtoi rrjetet sociale pas konfirmimit të akt akuzave ndaj themeluesve të ushtrisë shirimtare të Kosovës, shumë nga ish ushtarët e saj, kanë reaguar në forma të ndryshme. Njëri nga ata, i cili në mosh shumë të re u bashkua UQK-s, Kjani Guri, me shumë emocion, rrëfen për jetime e momente të rënda. Megjithatë, të bartësh uniformën e UQK-s ishte krenari e madhe, thot ai. Momenti më kulmor, momenti më i lumtur në jetën time, që sa kur e kam vesh uniformën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, nuk kam moment më të mirë në jetën time. Ushtria qlirimtare e Kosovës është organizimi më i mirë që një historia jonë kombëtare. Me organizimin e luftës së përgjithshme, çdo gjë kurorzohen përpjekjet shekullore të qindra e mira vajzave e djemve të cilat kanë dhënë jetën në periudha të ndryshme. Mes lotësh ish ushtari i UQK-s, Kjani rrëfen momentin kur vëllai i tij Feris Guri ra heroikisht në betejën për çlirimin e Kosovës. Ai sjell në kujtime edhe bisedën me baban e tij, i cili i kishte thënë ta barte uniformën e vëllait Ferizit e të vazhdonte rrugën deri në çlirimin e vendit. Dhe ai kishte një porosi dhe një mesazh të qartë. Unë kam ndjenjë më të tjerë për Kosovën. Dhe se lufta për liri duhet të vazhdoj deri në qirimin përfundimtar të Kosovës. Këtë video emocionale ka postuar në rrjetin e ti në Facebook kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili ka ftuar të gjithë ta shpërndajnë në këtë kohë, kur siç ka thënë ai, UQK po përballet me epilogun dramatik të një karvani të gjatë plot akuza, trillime, fabrikime për drejtsinë e pastërtinë e luftës së saj heroike. Kjani Guri që si djali i ri ju bashkua ushtrisë qlirimtare të Kosovës sot përlotet në rrëfimin e tij për luftën dhe humbjen e vëllait bashkëluftëtar, në ndërkohë që UQK përballet me epilogun dramatik të një kalvari të gjatë plot akuza, trillime, fabrikime për drejtsinë e pastërtinë e luftës së saj heroike. Respekt dhe mirënjohje për qlirimtarët e Kosovës, ju ftoj ta shikoni dhe shpërndani këtë histori. Vučić, i cili dikur ishte bashkëpunëtor i afërt i Miloševićit, e sot drejton shtetin serb, sërish po e kërcënon Kosovën me luftë. Një ditë më parë tha se nëse nuk ka marrëveshje Kosovë-Serbi, konflikti mund të shpërthej. Vetë se sot Vučić deklaratën e tij po thot se ia keq kuptuan, pasi Kosova ka shumë probleme të brendshme. Kërcënimet e Vučićit shkaktuan shumë reagime në spektrin politik kosovar, por jo dhe në BE, të cilët nuk i kanë parë shumë serioze kërcënimet e tij. Madje nuk reagoi as NATO. Ekspertët e sigurisë në vend këto paralajmërime i shohin si tentim të Serbisë për avantazh në dialog. Za mene e vazhdo da vam danas kažem da sukob. Kompromisin nuk do të thotë se do të arrim, pasi për këtë janë të nevojshme dy palë. Situata në Nagorno-Karabakh ka treguar se një konflikt i ngrirë mund të përshkallëzojë në katastrofë të vërtetë kur dikush ta shkrijë atë.
Konflikti ndërmjet Azerbejxhanit e Armenisë, presidenti serb e përmendi si shembull se si mund të shpërthej në luftë një konflikt i ngrirë, madje duke e krahasuar me raportet Kosovë-Serbi. Një dit pas, Aleksandr Vučić foli sërish rreth kësaj deklarate, por duke zbutur pak qëndrimin. Ata kanë problemet e brendshme, deklarata ime ishte precize dhe e qartë. Kam folur për atë se duhet të shmangim politikën e konfliktit të ngrirë dhe se një konflikt i ngrirë në të ardhmen do të mund të sjellë përplasje të armatosura, gjë që nuk e dëshiron askush. Deklaratat e të parit të Serbisë nxitën reagime të shumta nga lider institucional, deputet e përfaqësues të partive politike. Për kryeministrin Abdullah Hoti, këto paralajmërime nuk i kontribuojnë paqes në rajon. Janë jo adekuate, nuk i kontribuojnë paqes dhe stabilitetit dhe nuk janë frymën për cilin jemi dakordu që të punojmë së bashku në proces të dialogut. Por për partnerin e koalicionit në qeverinë e Hotit, listën serbe, të gjitha këto reagime ndaj Vučićit janë të sëmura. Në një komunikat për medje, ata kanë vlerësuar se presidenti Serbisë ka bërë thirrje për paqe. Shumë serioze kërcënimet e presidentit serb nuk i ka marrë as Bashkimi Evropian. Ne nuk komentojmë për raportimet të medjave apo për deklaratat e të tjerëve kur interpretojnë qëndrimet e të tjerëve. Si parim, ne gjithmonë kemi bërthirje për aktorët politik në Serbi, Kosovë dhe në të gjithë rajonin që ta promovojnë një atmosferë të favorshme për stabilitet dhe bashkëpunim. Në anën tjetër, NATO nuk ka pranuar të jap asnjë koment, vetëm kanë thënë se janë të përqendruar për të ofruar siguri dhe stabilitet në Kosovë. Gjithë këto kërcënime, ekspertët e sigurisë në Kosovë po i shohin në vazhdën e veprimeve të Vučićit për të dominuar në dialog. Sot është hera parë që presidenti Vučić përdor qëndrime inflamatore të cilat kanë për qëllim me destabilizu. Rusia është duke pretendu me kriju influencë në Balkan dhe kjo nuk është sekret. Nëse presidenti Vučić dhe qeveria Serbisë vazhdojnë me flirtu me diçka të tillë, atëherë është shumë rëndësi që Bashkimi Evropian me pas parasysh se kush është pala destruktive në këtë mes. Kërcënime të tilla nga zyrtarë të lartë të Serbisë për konflikt e luftë ka pasur edhe më herët. Me 18 nëntor nga ora 11, liderët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës do të dalin sërish para gjykatës. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi do të paraqiten para dhomave të specializuara në një konferencë për ecurinë e çështjes. Por rreth punës së speciales, dallimet duket se kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Përderisa SBA po kërkon edhe hetimin e krimeve serbe, nga BE-ja kanë thënë se mandati speciales është i rregulluar në mënyrën adekuate. Ky ishte njoftimi i Komitetit për punë të jashtme i Kongresit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rreth punës së gjykatës speciale. Disa ditë pas arrestimit të krerëve të UÇK-s, ky komitet ka shkruar se gjykata speciale nuk po i heton edhe krimet serbe në Kosovë, edhe pse këtë e ka në juridiksion, përderisa specialen e kanë cilësuar si gjykatë një etnike. E për këtë komunikatë, Komitetit për punë të jashtme në Amerikë, Bashkimi Evropian nuk ka pranuar të ja përgjigje të qartë në interesimin e RTK-s. Në përgjigje në zëdhënësit të BE-s për politikë të jashtë me siguri Peter Stano, vlerësohet kontributi i Kosovës për themelimin e dhomave të specializuara. Dhomat e specializuara do të mbajnë përgjegjës persona që kanë kryer krime individualisht dhe nuk do të mbajnë përgjegjësi për asnjë grup etnik, organizat ose komunitet. Për dallim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian po pretendon se mandati dhe juridiksioni speciales është miri përcaktuar, por pa e specifikuar nëse specialia do të hetoj edhe krimet serbe të kryera në Kosovë. Bashkimi Evropian ka mirëpritur përpjekjet dhe vendimin e autoriteteve të Kosovës për të krijuar dhomat e specializuara dhe zyren e prokurorit të specializuar si institucionet të pavarura gjyqësore që veprojnë në përputhje me mandatin e tyre të përcaktuar mirë. Por mbi çfarë baze po thirret Komiteti për Politikë të Jashtme në Amerikë kur po kërkon hetimin e krimeve serbe? Kjo është e përcaktuar qartë edhe në ligjin për dhomat e specializuara, ku thuhet se specialia ka juridiksion edhe mbi krimet e kryera ndaj shtetasve të Kosovës.
Dhomat e specializuara kanë juridiksion mbi personat e nënshtetësisë kosovare ish Republikës Jugoslave, apo mbi persona që kanë kryer krime në kuadër të juridiksionit të tyre lëndor kundër personave me nënshtetësi kosovare, kudo që janë kryer ato krime. Përderisa specialia ende nuk ka hetuar asnjë krim serb, liderët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës kanë mbajtur seancat e para, ku janë deklaruar të pafajshëm për të gjitha akuzat. Një seancë e radhës për ecurinë e çështjes në akuzën ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit e Recep Selimit është caktuar më 18 nëntor. Derisa në Hagë po qëndron presidenti drejtanishëm Hashim Thaçi, në Prishtinë po shihen dy rrugë. Pas AK-s edhe kryeministri Hoti ka folur sot për shkuarjen në zgjedhje, nëse nuk gjendet zgjidhje për presidentin, vetëse Hoti ka paralajmëruar takim të gjitha subjekteve politike për të diskutuar opsionet. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti ka thënë se pas dorëheqjes së Hashim Thaçit nga posti i presidentit të vendit në Kosovë janë krijuar rrethana të reja. Ai tha se pas zhvillimeve të fundit që ndërlidhen me dhomat e specializuara, partitë politike në Kosovë i kanë dy rrugë. Partitë politike duhet uren bashkë për të dakorduar për zgjedhjen e presidentit të ri, ose duhet të dakordohen për të shkuar në zgjedhje, për të caktuar datën e zgjedhjeve të parakoshme që duhet të bëhen. Këto veprime kanë ndodhur para një jave, ende nuk kemi filluar konsultimet e brendshme me partitë politike, se me pa cili është disponimi. Sa i përket emrave të përfolur për president, Hoti ka thënë se për këtë duhet të arrihet konsensus me së gjitha partive. Kemë dëgju disponime, deklarime publike të partive të ndryshme ka shi kësaj teme, po besoj që së shpeti, për disa ditë, për disa javë, ulimi gjitha partitë politike, parlamentare, edhe duhet flasim si njerëz të civilizuar, si parti politike të përgjithshme, për gjithë zgjidhje për qytetarë. Ndërkohë në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, e cila ka propozuar Ramush Haradinajn si kandidat për president, thonë se janë të gatshëm për të dyja opsionet. Time Kadria i tha se duhet një konsensus i partive për presidentin e ri. Kuptohet se për zgjedhjen e presidentit nevojitet një konsensus më i gjerë se sa të partnerët e koalicionit. Është normale e logjike që subjektet parlamentare të takohen për një konsensus për presidentin, por edhe për situatën në të cilën jemi. Por nëse nuk ka dakordim, me automatizëm vendi shkon në zgjedhje. Për të dyja opsionet, edhe për zgjedhje, AK është e gatshme. E në Partinë Demokratike të Kosovës thonë se qeveria Hoti duhet sa më parë të shkojë në shtëpi, duke vlerësuar të paaftë për të qeverisur vendin, ekonominë dhe pandeminë. Partia Demokratike ka kritikuar qeverinë Hoti duke quajtur të paaftë dhe që duhet të shkojë në shtëpi sa më shpejt. Deputeti Kujtim Gashi pati kritika edhe ndaj ish qeverisës Kurti, me çrast tha se kishin mashtruar qytetarët me parullat qeveri e shpresës, që më pas u kthyen në mbytës të shpresës. Partia Demokratike e Kosovës konsideron se ekzekutivi ka dështuar në menaxhimin e pandemisë, andaj kërkon që kjo qeveri të shkojë sa më parë në shtëpi. Antari i PDK-s Kujtim Gashi tha se si parti e konsiderojnë skandaloze situatën kur ekonomia nuk përkrahet dhe që qeveria vendos ta mbyll edhe më shumë atë, pa ndonjë plan të menduar mirë. Ndërkaq sa i përket ligjit për rimëkëmbje, Gashi është shprehur se kryeministri Hoti asnjëherë nuk ka pasur qasje serioze. Kanë kaluar javë që qeveria Hoti nuk ka reaguar. Pra është një qeveri që duhet të shkojë në shtëpi sa më herët, sepse është e paaftë për qeverisur, për të menaxhuar pandeminë dhe për të ndihmuar ekonominë. Gashi tha se në përballje me pandeminë, vendi përjetoi dy qeveri, Kurti dhe Hoti, të cilat sipas tij në tetorin e vitit të kaluar kishin mashtruar qytetarët e Kosovës me parulla boshe për qeveri të shpresës dhe se tash janë kthyer në mbytës të shpresës. PDK nuk ofroi vetëm propozimin e gatshëm të pakos ekonomike, por edhe 24 votat e saj në Kuvendin e Kosovës. Dhe qëfar morëm si përgjigje? Injorim dhe refuzim. Gashi po ashtu tha se arroganca dhe ignoranca e kësaj qeverie ka bërë që vendi tash e sa kohë të mbetet pa pako ekonomike, e cila do t'i adresonte problemet me pandemi dhe ekonomi. A i pati kritika edhe për masat e fundit të ndërmara nga qeveria e vendit, për cilat tha se është e palogjikshme që bizneset në zonën e verdh të mbyllën në orën 18, ndërsa ato në të kuqen në orën 19, që ka rrezikshmëri më të lartë.
E për të gjitha zhvillimet e fundit në vend, do të flasim tani në studio me zëvendës kryeministrin Besnik Tahiri. Zëvendës kryeministrin, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë s'u gjej. LDK po i shoh dy rrugë, ose marrveshje, ose të shkohet në zgjedhje. Ju si partneri koalicionit, cili është qëndrimi i AK-s për këtë qëndrim sot të Zotit Hoti? Në jetë janë gjithmonë dy drejtime, majtas dhe djasas, po gjithmonë qëndrën edhe drejtimi i drejt, dhe në këtë drejtim, ne mendoj se rrethonat që në kriju sot në Kosovë, kërkoj një reflektim shumë serios, jo vetëm për qeverin, mirë po për gjitha institucionet, jo të drejten vendi nuk është mirë, sot, derisa po flasim, protagonistët kryesor të luftës po lirien në qykatën e Hagës. Duket se ky vakon erdhi më shpejt se shpritej për shkak të akuzave, pasi që vetëm me të drejtën vakumi respektivisht pritjet nuk kanë qenë që vinë kaq shpejt, por nuk na kanë zonën befasi për shkak se në momentin kur është deklaru në gjykata speciale me atë kodeklaratën për shtyp famoze të Korrikut, është ditë që diçka do të ndodhë. Për këtë arsye, po e thom shumë drejt për drejt. Është jashtëzakonisht e nevojshme që në këto rrethona aspekti politik të reflekton serioz për gjithçka, edhe për qeverinë, edhe për presidentin, edhe për punën në kuvend, për shkak se shumë jemi të përqarë. Kjo përqarje shpesh është shtypi i dikujt, por tash ti si fajin nuk mund ja lëmë maskot. Mendoj që si subjekte politike, si parti, ne duhet të kemi pozicione të qarta, ne e kemi bërë pozicionin tonë. Do me thonë është i qartë, ju kërkoni presidentin. Nëse nuk ju ipet presidentin, në çfarë do formule, ju s'do t'jeni pjesë e qeverisë. Nuk thash kështu, nuk ka këtu kushtime, këtu ka diskutim, ka ofertë politike. Pa, që keni bo, e keni bo të qartë pozicionin? Sakt, e kemi bo të qartë, ne kemi një ofertë politike, të tjertë ende nuk kanë në një ofertë politike, ne mendojmë se në rrethonat që jemi, është pozicioni maj qëndrushëm, kërkesa ma legjitime, ndoshta jam me votat më të mëdhaja, mirë po do të të me një ofertë që mendoj që do t'i bënd të ndirë vendet dhe në torë rrethonat të vështira do të kryon të unitet dhe qëndrushmëri karshi shumë zhvillimeve të rëndat që jemë në vend, duke fillu me këtë fundit me gjykatën speciale, pastaj me procesin e dialogut e shumë qështet e tjera. Kadri Veselja shumë thashe, dy protagonistë kryesorë, njëri ka qenë kryetar, tjetëri ka qenë kryetari parlamentit, nuk janë me ne, subjektet politike të gjitha dhe një farë forme, po kanë dëshirë, respektivisht, nështë edhe kanë edhe legitimitet, me marë pozicion, mirë po në këto rrethona mendoj që Ramush Haradinaj do të ishte një unifikues shumë i madhi i venit, dhe do t'i delte zot dhe do të punonte në mënyrën më të drejt, po edhe më në mënyrën më të qëndrushme, kërshi shumë punëve që na prisin. Mirë, pasi që jemi në lajme qëndrore, desha një pytje për fund për një tem të jetë shqetsuse. Ju keni ofruar gastronomëve kafe, të cilët po i kundërshtojnë masat. Cili është mesazhi juaj sonte, ku brenda 24 orëve shifrat e prekurve ka rritur gati në 1000? Mesazhi im për gjithë sektorin privat, është se në krye të qeverisë, as Abdullah Hoti që është ekonomist, e asun, nuk jemi sektor privat. Mirë po ju siguroj me këtë qenjen time që jemi të e bo maksimumin me pas mundësi me ju dal karshi, po një kësisht edhe me i bo masat më të rëndësishme dhe më të mira që inë në funksion. Ne kemi qenë mes një vendimi shumë tronë para disa dite. Ju e dini që ka pas diskutim për mbyllje. Pozicioni ju si parti ka qenë i qarë që jemi kundër mbylljes. Dhe më vjen mirë që në edhe në bashkëbisedim me odat ekonomike atë Kosovës dhe Amerikane, edhe me odin e hotelierëve dhe turizmit. Kemi bisedu dhe kemi vendosë që mos me mbyllë ekonomin, prej orës 5 dhe në ora 7 mramje, me mbyllë në një kohë që qarkullimi ka qenë gjithmonë ma i mangët, dhe me e provu. Sot, dirisa po flasin, i kemi 950 raste shumë të vdekur, nuk duhet ta neglizhojmë, e lësë poplën e Kosovës, qytarët e Kosovës që të kanë shumë kujdes, mos në dëgjojnë palavra se nuk ekziston virusi. Një ish kolegi jo një shkëlqimi, e kishtë postu një fotografi, gazetari njohër, dhe të regante për hivujtet që i ka pas, si shumë qytarët i rë, mos të marim seriosisht,
të ruajmë distancën, vendosim maskat e puna e qeverisë është kujdeset për secilin në mënyrën më të mirë të mundshëm. Pra qeveria nuk duhet ta shikoj askënd, asinon, asinjer, po duhet ta sheh shpinë. Dhe për shpinë këtë rast shtëpia është Kosova, populli është Kosova, të marrim hapat më të mirë. Për gastronom, po mundem pa ju pyet kur do ta miratoni ligjin për imkëmbje ekonomike, pasi që vetëm të... Ligji për imkëmbje ka kaluar lezim të parë, tash është lezim dytë. Në seancën e fundit nuk patëm asë në komision, nuk ishte lista sërbske me stadione. Ka pas një bashkëbisedim sot, me edhe me listën sërbske mirë, po edhe me kolegë tjerë. Shpresoj edhe ilus edhe opozitën që e kuptoj që në ata thojnë ju s'kini numra e një qeveri kështu ashtu. Pa po, ligji për imkëmbje, bashkur bizneset, ligja, po falimentojnë që dëtarët. Saksisht, ligji për imkëmbjen ekonomike nuk është ligj elektoral, nuk merë nëjë parti politike pare, marrin sektori privat, në qovë se këta kanë pas vota mas shumë ti nën kupton që kanë edhe mas shumë ti popull, që në kupton këj popull fiton, flasë për levizën vetë vendosje, shpresoj për një mirë kuptim, dhe po ashtu besoj që jaona ashme do të kalon. Falenderoj shumë. Gjithashtu edhe juve. Fiks në orën 19, sonte kanë hyrë në fuqi masat e reja anti-Covid, e masat e reja kanë gjetur Kosovën me shifra rekorde. 963 raste të reja e 13 viktima nga COVID-19 në Kosovë janë shënuar në 24 orët e fundit. Jehona Zhitia na sjell edhe sonte detaje. Jehon, mirëmbrëma, para pak se një orë kanë hyrë në fuqi masat e reja. Si po duket kryeqyteti në këto momente derisa shifrat janë tejet shqetësuese? Pikrisht shifrat e mëdha javëve të fundit kanë detyruar qeverinë e Kosovës që të marrë masa të rrepta anti-Covid në mënyrë që lakorja e të infektuarve të mos shkojë më shumë. Sot me të vërtet kishim shifra rekorde të infektuarve, ato kaluan mbi 900, në ndërkohë kemi mbi 10.000 raste aktive që janë me virusin korona. Jemi ne në rrugën Agim Ramadani, ende shihet që ka qarkullim të veturave, por jo të shtetarve në këmbë. Ne para se të lidheshim në këtë edicion lajmësh, ishim në disa lagje të kryeqytetit dhe pothuajse është e njëjta situatë, ende ka lëvizje të herë pashershme të veturave, por siç duket qytetarët e kanë përçafuar këtë vendim të qeverisë, e cila është në të mirë të shëndetit të tyre në mënyrë që të mos kemi përhapje më të madhe të virusit korona, gjithsesi të smundjes COVID-19 që po e shkakton ky virus. E si rezultat i këtij virusi dhe kësaj smundje, vlen të përmendet që në gjithë shërbimin spitalor shifrat e hospitalizuarve tani është mbi 700. Ndërkohë pothuajse janë mbushur klinika infektive dhe ajo pulmologjike, ndërkohë menaxhmenti i shërbimit spitalor ka para par edhe klinika të tjera të quajtura si COVID-3. Klinika interne ka nisur të mbushet me pacient të konfirmuar apo të dyshuar me COVID-19, ndërkohë dhe në klinikën pediatrike kemi me sa jam informuar 3 pacient fëmijë që janë pozitiv në virusin SARS-CoV-2. E si rezultat i kësaj situate epidemiologjike e cila është mjaft serioze në gjithë Kosovën, QKUK ka hapur një tender për pajisje me maska të oksigjenit, mbi 8.000 copë maska ka kërkuar që të blihen me procedurë të përshpejtuar për shkak të kësaj situate. Në ndërkohë vazhdojnë të mungojnë disa prej ilaçeve që po kërkohen si anti-Covid në luftimin e kësaj smundje. Njëra ndër to është Remdesivir, një ampull mjaft e shtrenjtë, të cilën qytetarët ende po detyrohen ta blejnë. Vetëm një ampull kushton 200 euro, ndërkohë për një pacient janë të detyrueshme apo rekomandohen nga profesionistë shëndetësor që të mirën deri në 10 copë. Dhe nëse e mbledhim një shumë të përbashkët të këtyre 10 ampullave, e dim se kostoja kalon mbi 2000 euro. Ky është një shqetësim për qytetarët, i cili po i shoqëron që nga fillimi i pandemisë, sepse kohë pas kohë aty ka pasur mungesë ilaçesh, por siç duket shërbimi spitalor dhe menaxherët e saj thonë se janë të gatshëm për të pritur një val të re të pacientëve, ndonse kemi një numër të madh të rasteve aktive dhe nëse e përkthejmë në përqindje pritet një numër po ashtu i madh i qytetarëve të cilët do të kenë nevojë për trajtime mjekësore nëpër klinikat e QKUK-s apo edhe nëpër spitalet rajonale. Është i madh edhe numri i atyre që aktualisht janë me oksigjenoterapi, mbi 400 pacient janë me oksigjenoterapi, do thotë ka nevojë për këtë shërbim shëndetësor, në ndërkohë edhe një numër i tyre jo dhe aq i madh, po me të vërtetë shqetësues është në
të intubuar apo në gjendje kritike, që do thotë në rrezik për jetën. Sot kishim edhe 13 vdekje fatkeqësisht dhe me 13 vdekje të sotme, të cilat ishin të gjitha mbi moshën 60 deri në 80 vjeç, që do thotë ne qytetarët nuk po i ruajn prindërit dhe gjyshërit e tyre, duke frekuentuar nëpër shtet dhe kudo nëpër rrugë, duke mos pasur kujdes dhe duke mos zbatuar rekomandimet e institutit, ata po rrezikojnë së pari vetën, pastaj edhe familjarët e tyre, më të dashurit e tyre. Me 13 viktimat e sotme nga COVID-19, Kosova ka rritur 798 viktima që nga 13 marsi, kur edhe kemi pas rastin e par të të smurve nga kjo smundje e cila tashmë është globale, pra ka përfshirë gjithë botën dhe vret një shpërthim i virusit jo vetëm Kosovë, por edhe në shtetet e rajonit në Evropë e gjithëju. Ne do të jemi këtu me operatorin në Krenar Shtatovcin për të parë se si po duket kryeqyteti sot pas masave të reja anti-Covid, të cilat kanë hyrë në fuqi që nga ora 18, ndërkohë Prishtina, Fushkosova, Obiliqi, Podujeva, Gjakova, Feriza, Igjilani dhe Shtima janë në zonën e kuqe të këtyre masave dhe nga ora 19 të gjithë qytetarët e kanë të ndaluar të frekuentojnë nëpër këto komuna. Edhe hyrjet e daljet në këto komuna pothuajse janë mbyllur, ndërkohë kategorizimi i komunave në zona të rrezikshme është ndarë në bazë të numrit të infektuarve brenda një jave që janë nëpër ato komuna. Jehona, të falenderojmë për këto informacione. Për të kundërshtuar masat e reja anti-Covid të qeverisë së Kosovës, për sot ishte paralajmëruar të mbahej një protest para ndërtesës së qeverisë. Protestës së thirrur përmes rrjeteve sociale ju bashkua një numër i vogël i qytetarëve, të cilët kundërshtuan kufizimet e reja që kanë hyrë sonte në fuqi. Shuarja e task forces anti-korrupsion për orë të tëra përplasi ashpër në seancë plenare deputetët e LDK-s e të vetëvendosjes. Në mbrojtjet e kryeministrit doli grupi parlamentari i LDK-s dhe AIAK-s. Vetëvendosje kërkoi rezolutë e cila dështoi për mungesë kuorumi. Të ketë zhvillim ekonomik. Lëvizja vetëvendosje po kërkon rezolut për shuarjen e task forces kundër korrupsion nga ana e qeverisë së Kosovës. Në interpelancën e kryeministrit Hoti, të thirrur nga 8 deputet të këtij subjekti, i pari ekzekutivit është kritikuar ashpër nga subjekti më i madh opozitar rreth kësaj çështje. Vendimi për shuarjen e task forces antikorrupsion në policinë e Kosovës në radhë të parë dërgon sinjal që luftimi i korrupsionit jo vetëm që nuk është prioritet, por po tentohet që të pengohet. Kuvendi Republikës së Kosovës kërkon nga qeveria që më njëherë të shfuqizojë vendimin numër 06/36 për shuarjen e task forces antikorrupsion në policinë e Kosovës. Por në mbrojtje të kryeministrit doljen grupi parlamentari LDK-s dhe AIAK-s. Nëse i referohemi vendimit për themelimin e këtij mekanizmi nga qeveria e Kosovës, vërehet qartë ndërhyrja e ekzekutivit në pushtetin e pavarur të sistemit të drejtësisë, sepse përcaktimi numrit të prokurorëve, përcaktimi numrit të oficerëve hetues të policisë së Kosovës dhe përcaktimi mandatit për këtë mekanizëm me vendim të qeverisë është ndërhyrje direkte në pavarësinë e organeve të drejtësisë. Kryeministre, sa i përket shkarkimit të task forces të lumt, mira ke bon, të kanë zgjedhë më shku negociata me Serbinë, se shumë prej burrave që na patën lodhë të folë për patriotizëm, nuk ja u majti më shku më taku me presidentin Trump. Po e morë guximin që kjo Abdullah Hoti me syza e shkoj që atje. Vetë se Berisha në kuvend prezentoj edhe presidentin ideal për Kosovën. Për Kosovën tani duhet me dojnë balë dikush që kur në rënë koha i dhamë trupi për i plakve. Kosovë si duhet një president, dikush që kur kalën ka vërreza civile me nën prantarët e vetë të familjes që për këtë liri i konë vërë. E shuarjen e task forces kundër korrupsion e arsuetoj kryeministri Hoti. Eliminon dyfishimin e institucioneve cilat kanë mandat ligjor të merren me çështje të caktuara dhe në të njëjtën kohë e rrit përgjegjësinë e gjitha institucioneve për luftimin e korrupsionit dhe dukurive tjera negative. Departamenti special antikorrupsion apo e ashtu quajtura task force antikorrupsion ka funksionuar brenda departamentit të hetimeve. Madje kryeministri pati një përplasje të ashpër me deputetin e vetëvendosjes me Fail Bajçinovci. Një deputet, një njeri politikës, ka qasje të plot në ato dhona. Nëse ke qasje aty, kësh problemi.
Nuk është e vërtetë se tha, pra shpife, andaj të lutem si kryeministër mos shpif. Në seancën plenare pati debat të ashpër mes deputetëve të LDK-s e të vetëvendosjes. Ndërkaq në këtë interpelancë, kryeministri Hoti foli edhe për vettingun, çka tha se nuk është hequr dorë nga ai proces. 1.1 milion euro qeveria e Kosovës ja ka ndarë Trepçes për të tejkaluar situatën e vështirë në të cilën gjendet pas bllokimit të gjirollogarive nga përmbaruesi. Qeveria e Kosovës ja ka ndarë Trepçes 1.1 milion euro për ta tejkaluar situatën e vështirë në të cilën gjendet pas bllokimit të gjirollogarive nga përmbaruesi. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti pas një takimi që pati me ministrin e ekonomisë dhe ambientit Blerim Kuqi dhe përfaqësuesit e bordit të përkohshëm të Trepçes tha se me këto mjete miniera do të rifilloj punën. Qeveria do të ndaj 1.1 milion euro për ndërmarrjen Trepça për të kaluar situatën në për cilën po kalon. Bordi do të ofroj garancat e veta përmes planit të biznesit që duhet dorëzohet shpejt në misin ekonomiste dhe të ambientit për mënyrën e menaxhimit të kompanisë në të ardhmen. Oti tha se përgjendjen e rëndë të kompanisë nuk është shkaktare vetëm pandemia. Kompania ka borxhe të mëdha, rreth 8 milionë euro, dhe fakti që ka kaq shumë borxhe, edhe që vazhdojnë për një kohë të gjatë të borxhet e ekzistojnë këtë kompani është shenjë që është fakt i pa mohueshëm që menaxhmenti i kësaj kompanie nuk ka arritur të menaxhojë si duhet performancën e kësaj. Ndërkohë, ministri i ekonomisë dhe ambientit Blerim Kuqi premtoi se shumë shpejt do të bëjë publike të gjitha lejet dhe licencat mjedisore që ka lëshuar kjo ministri për kompaninë e shumë përfolur Kelkos. Dhe jam të përgatit me bëjë gjitha licencat të cilat janë lëshu qoftë lejet mjedisore, qoftë ujore në rastin e fjalë me i bëjë publike. Në këtë konferencë, Hoti mohoi pretendimet e sindikatës në KEK se qeveria planifikon të i barë 10 milion euro nga KEK-u për t'ja dhënë Telekomit. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj ka vizituar sot Podujevën. Ai me këtë rast theksoi mbështetjen për kandidatin e tyre për kryetar të Podujevës, duke kërkuar nga Llapianët të kthejnë një faqe të re me PDK-n. Hoxhaj së bashku me kandidatin për kryetar të kësaj komune nga radhët e PDK-s Naim Fetahun ka vizituar qendrën e mjekësisë familjare, shërbimin emergjent të kësaj komune dhe ordinancat të tjera. Me këtë rast, ai ka thënë se pas 29 nëntorit do të bëhen investime të mëdha në sektorin e shëndetësisë për t'u dalë në ndihmë të gjithë qytetarëve gjatë kësaj situate të vështirë me pandeminë. Me Tej Hoxhaj, shoqëruar nga Naim Fetahu, kanë takuar dhe shumë qytetarë rrugëve të Podujevës, me të cilët kanë biseduar në lidhje me situatën e rënd me pandeminë në Podujevë dhe nevojave të tyre. Kompanisë për mirëmbajtjen e ambientit dhe higjienës në rajonin e Prizrenit, Eko Region, i shtohen edhe 15 kamion profesional që do të menaxhohen nga komuna e Suharekës, Rahovecit, Malishevës e Dragashit. Edhe ky donacion vjen nga populli japonez, i cili ka 10 vjet që vazhdon të mbështesë Kosovën në fushat të ndryshme jetësore. Këto janë automjetet e reja, donacion japonez që do të shërbejnë për mirëmbajtje të mjedisit në rajonin e Prizrenit. Kjo ndim këtë radh prej 15 makinerive profesionale vjen në kuadër të 10 vjetorit të bashkëpunimit të miqësisë mes dy vendeve. And last year, Japan, gjithashtu shteti japonez, mor një vendim jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe të madh. Ju vetëm ju tikzoni këta kamion, por njëkohësisht të hapet edhe ambasada japonisë në Kosovë. Kjo edhe pason si vazhdimësi e asoj punë të mirë që është bërë prej vitit 2012 ku keni përfituar 43 kamion, andaj edhe pasojmë edhe vazhdojmë me ju përkrah. Përfaqësuesit e Ministrisë së Ekonomisë dhe Menaxhimit të Ekoregjionit premtojnë se menaxhimi si duhet i këtyre automjeteve do të sigurojë një mjedis të pastër për të gjithë qytetarët. Ju premtojmë se këto automjete që janë ardhur nga populli japonez do të shfrytëzohen me përgjithësi të madhe. Kapacitetet teknike për menaxhimin e mbeturinave, grumbullim, transportim dhe deponim, po i plotësojnë kushtet 100% të gjitha njësit dhe do t'i shërbejmë mbi 300.000 qytetarve. Krerët e komunave që përfituan nga ky donacion i janë falendërues popullit japonez për ndihmat e vazhdueshme dhe në vlerë që po i bën popullatës në Kosovë.
Do të kemë bashkëpunim edhe me kryeshefin e agjencionit, me ambasadorin japonez dhe me kryetarët e komunave. Edhe pretendimet tonë janë që regioni prezente të jetë ndër regionet të më të pasura në Kosovë. Qetësia e shtetarëve tonë, e jetës tonë është shumë e varur edhe nga një mjedis i pastër. Planimi i këtij donacioni dhe për komunën Rrevashit do të jetë jetik. Nga 4 automjete përfituan Suareka, Rahoveci, Malisheva dhe 3 kamione, një buldozer përfitoi komuna e Dragashit. Në kontingentin e parë të ardhur nga Gjajka japoneze kishin përfituar 33 kamion komuna e Prizrenit dhe 10 të tjerë ajo e Prishtinës. Shikues të nderuar, këtu po përfundojmë këtë edicion të lajmeve. Miru pafshim.